Ja kështu fillon dita ime, zakonisht zgjohem shumë herët, rregullohem, i marr fëmijët, vajzën e dërgoj në çerdhe, djali shkon tek vjehra ime. Jam rregulluar sot pak më shumë sepse kam reklamën e Kosovë, mirë, po në ndërkohë ka ndodhur një ngjarje për cilën duhet me patjetër të raportoj sepse kisha informata ekskluzive. Aq ekskluzive se shumë media të tjera nuk raportuan për të njëjtën. E kështu duket vetura ime. Kam shumë garderob sepse sot kemi disa video. Kjo tani më u bë videoja e dytë sepse e para ishte raportimi për vrasjen, ja videoja. Tani nga Gjilani vazhdojmë në Ferizaj, ku edhe atje do të prezantojmë disa shtëpi shumë luksoze në lagjen Panorama Rezidencë. Eja Iliriani, i cili angazhohet në çdo detaj që gjithçka të shkojë sa më mirë, edhe unë të jem sa më e motivuar. Më pas vazhdojmë përsëri në një lokacion tjetër në Ferizaj, kam marrë një garderob tjetër, sepse do ta prezantojmë AM dyqanin perfekt që ka gjithçka nga Gjermania. Nuk i rezistova dot. Edhe unë që të blej nga AMja, shkuam dhe hëngrëm pak buk, më pas në lëshoj energjia, morëm nga një Go Plus dhe vazhduam për shkup, sepse kemi një material ekskluziv nga fshati Bojan, ku do të flet babai, djalin e cilin e vrat, e bashkëndjem dhimbjen me familjen nga Bojana. Pasi u kthyen vonë, vajzën e ka marrë nga çerdhja tezja ime këtë ditë, djali me shokët nën kujdesin e vjerit dhe vajzën e zugjumi në krahërorin tim. Ja kështu fillon dita ime, zakonisht zgjohem shumë herët, rregullohem, i marr fëmijët, vajzën e dërgoj në çerdhe, djali shkon tek vjehra ime. Jam rregulluar sot pak më shumë sepse kam reklamën e Kosovë, mirë, po në ndërkohë ka ndodhur një ngjarje për cilën duhet me patjetër të raportoj sepse kisha informata ekskluzive. Aq ekskluzive se shumë media të tjera nuk raportuan për të njëjtën. E kështu duket vetura ime. Kam shumë garderob sepse sot kemi disa video. Kjo tani më u bë videoja e dytë sepse e para ishte raportimi për vrasjen, ja videoja. Tani nga Gjilani vazhdojmë në Ferizaj, ku edhe atje do të prezantojmë disa shtëpi shumë luksoze në lagjen Panorama Rezidencë. Eja Iliriani, i cili angazhohet në çdo detaj që gjithçka të shkojë sa më mirë, edhe unë të jem sa më e motivuar. Më pas vazhdojmë përsëri në një lokacion tjetër në Ferizaj, kam marrë një garderob tjetër, sepse do ta prezantojmë AM dyqanin perfekt që ka gjithçka nga Gjermania. Nuk i rezistova dot. Edhe unë që të blej nga AMja, shkuam dhe hëngrëm pak buk, më pas në lëshoj energjia, morëm nga një Go Plus dhe vazhduam për shkup, sepse kemi një material ekskluziv nga fshati Bojan, ku do të flet babai, djalin e cilin e vrat, e bashkëndjem dhimbjen me familjen nga Bojana. Pasi u kthyen vonë, vajzën e ka marrë nga çerdhja tezja ime këtë ditë, djali me shokët nën kujdesin e vjerit dhe vajzën e zugjumi në krahërorin tim.